Kreu i qeverisë Edi Rama ishte në Durrës ku u ndal në Ekoparkun në Porto Romano, bashkë me kryetaren e bashkisë Mirjana Saku, e cila kandidon për një tjetër mandat në krye të bashkisë së Durrësit, ndërsa foli për transformimin e Porto Romanos, si edhe për të tjera projekte që sipas tij do të transformojnë qytetin. Rama ju drejtua edhe demokratëve, duke u kërkuar që të mbështesin kandidatin që i shërben atyre. Mund votosh për dikë që sado të çuni mirë tjet. Minimumi ka një problem, nuk është mirë që i vënë dispozicion fytyrën, emrin, reputacionin, traditën e familjes vetë, zorës qore. Është një zorë qore në trupin e Shqipërisë, një zorë me dy koka, ose me rima ku futesh nga njëri e del ke tjetri. Tani unë demokratëve turësit që janë qytetarë, e them po mirë, si do shkoni ju atë ditë në votim? Se si mund t'jesh akoma me non gratën, unë këtë se kuptoj, po them që ju vjen keq, thonë më mirë se tashi bat i kak dreza po mbetet baca. Edhe po shkojmë ke bat, po s'ke as bacën aty, ke like Floririn. Ndërsa të rinjve që takojnë në Porto Romano, kryeministri u kërkoi më shumë angazhim. Ajo që po kërkoj është ju të merrni shumë më tepër vota sesa votën e familjes tuaj pranë. Që ju të angazhoni shumë më tepër të tjerë që të vinë votojnë pranë. Kur ke një zgjedhje midis një gruaje dhe një burri, si mund të shkosh ke burri? Unë se kuptoj dot.